Mbrëm në spitalin klinik të detovës është pranuar personi RH 51 vjeq nga fshati lanci komunës të detovës me lëndime trupore në pjesën e gjokësit të shkaktuara nga mjeti fort. Pas dhe një ndihmës mjekësore si rast urgent është transferuar në klinikat e shkupit, si pas të regjimit të bashkëshortës të të cilin është biseduar diku më vonë pas rastit, lëndimet me thiki ka shkaktuar djali i ti 18 vjeqar për shkakt e një zënke para prake verbale, meren të qitha masat dhe aktivitetet për zbardhjene plot të rastit. Një banor i fshatit Senakos të Gostivarit mbrëm rreth orës 19:00 ka paraqitur dhunë familjare, që ka kryer djali i tyre 21 vjeçar, i cili u ka kërkuar të holla prindërve dhe pasi që nuk i kanë dhënë, gjysmë orë më vonë ka sulmuar fizikisht në nënën e tij, duke e grushtuar disa herë në pjesën e kokës gjithsesi fytyrës, nga ku ajo ka marrë lëndime të dukshme trupore. E lënduara është dërguar në spitalin e përgjithshëm Ferit Murat në Gostivar për dhënien ndihmës mjekësore. Punohet në zbardhjen e plotë të rastit. 23 vjeqari i dënga fshati që grani Gostivarit djere thorës një mdhjet ka denoncuar se më datë gjash qërshore thorës një nga shtëpje është larguar bërshortja e ti 22 vjeqare gjëdë. Meren të gjitha masat dhe aktivitetet për zbardin e plotë rastit dhe gjetjene gjëdë e paracitur si e humbur.